Spania nisë të ndjejë në xhepat e saj efektet e rritjes së rasteve me COVID-19. Pas vendimit të Francës për të paralajmëruar shtetasit e saj për të mos udhëtuar në shtetin shenj, bizneset në zona turistike friksojnë se do të humbasin sezonin veror. Po, ne jemi prekur 100% për këtë arsye, sepse në gusht puna jon varet kryesisht tek turizmi ndërkombëtar, shprehet Alejandro, drejtor i kurseve të surfit. Kjo nuk kupton mbyllje, sepse nëse turizmi vazhdon të bjerë për një kohë të gjatë dhe nuk rimëkëmbet pak, atëherë vërteta është që ne nuk mund të vazhdojmë më. Edhe Gjermania po konsideron të shpallë Spanjën një zonë rreziku, duke detyruar turistët gjerman të kryejnë teste kur kthehen në shtëpi për të shmangur karantinën. Spanja nuk është i vetmi shtet i cili është prekur nga kthimi i kufizimeve. Portugalia gjithashtu sërish në qendër të vëmendjes për shkak të rritjeve me rastet e variantit Delta. Nga e shtuna një test negativ ose certifikat vaksinimi do të kërkohet për të hyrë në hotele dhe vendet turistike. Ndërkohë Britania e Madhe ka hapur derën për t'i dhënë frymëmarrje turizmit veror, duke lehtësuar banorët që të mos kalojnë në karantinë gjatë kthimit të tyre nga pushimet. Nga 19 korriku, pushuesit plotësisht të vaksinuar mund të kthehen lirisht në Angli, sigurisht nëse kthehen nga vendet të cilësuara pa rrezik nga COVID-19.